A ke la sume dhe mësume me mut. Do vish do ma lash ti e po do hash, qa do bësh? A e ke marrë në gojë në arabje ty për një cigare çokoladë? Po s'jam si puna jote, nga ta rro me veten ti më duket. Ti vrasës, ti tip gojor si dukesh. Ti se do të qim byth atje në Belgjik, do e hash në dy Po në tre ti thika. jep si arab i fort, bytha jote, psa pjev ku? Do hash e dy tre thika, o kar, o katnor dursi. Do hash e dy tre Jam nga thika. do Pushën, Oscar, jam djalë pukjan, o pjell motre. Ba qa Nuk jam për jep kar, si ti ti e vari kar s'mi rraf. Rraf, e kulla o kar. Trego drejtë, kur ke prish virgjërin, ke shi gocën e tezë apo gocën e hallës? Po s'jam malok si puna jote më rrot kar. Po maloku, të shi rob maloku, mos bë se ti turra maloku që janë aty ta karin mu. Rrafin aty më shpullën, aty me Po në Danero. ti 4 vjet burg aty që ke vjet baraket në Francë na pone si burgaxhiu vjetër. O barake pa barake, unë jam me dokumenta ka, si si puna jote, ke shi gocën e hallës tate. Mu s'kom dokumenta, 30 vjet në Europë pa dokumenta, s'kom qitu dokumenta. Hape çigojën, hape çigojën. Kapi që Është ky që lojë. Gulën që me e ngoj. I ka ka, i ka udhë që kontra Dios me shpia në kar, ngele Vjera, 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 vjera sjetull. Ngele rrugë me rrot kar, jo kar. Ka e hadhën me ti na vjerë shpi rrot ngre kari. pala lokalit do pi kafe nga mjesi kar. Nëse në në Bruxelles maksimumin hotel ki flet. Unë ku fleju në Rrotkaj, unë fleju Pallkaj mes me- me Brukselit. ditë, më- Se s'ke mbyll me e mor hotelin përballë shtëpisë time ku e kam bëj 100 280 euro nata, o legend, o jep. Kur kam qenë në Bruxelles, në Anvers, ti si dishe fort i bite rruga, ane, o dagu, ku i bite. Habe çigohen, habe. Habe Ngele çigohen. rrugë me më rrot kar. Je gjele, gjele me ata syze si pjell ropsh. Ti dhe shif se kam syze tjerë, o kar. Ti si boj jep, kur ja duket jep, si Pala ja. o kar, qifi këto tjerë, o kar. Qefi. E, Ha. a ma një ti je jepka po pjell ropsh? Ha? Ma një ti je jepka po pjell ropsh? Më mirë jef më rrot kar. Po ti jep kje, i bie me qenë pjell ropsh. Kar, jo kar, s'jam jef ku në koqe. Ja rrot kar. Pyet. Pyet jam durës me kar. Si the jam dursak, the kam 20 vjet durës the, ha? Kam 26 unë për të punë. Jam dursak, the kam 20 vjet. E, o kara, unë kam lem pukë rrot kari. Ha më kar, ha. Mos e sha, po vetë e ka unë pyet e ke remedi. Kam respekt për ty më kar, ti më sha mu më rrot E kar. di unë, e di që ke respekt, Kam ta merr nga në gojë durësi, për ta fam. morë çunat, më kanë thonë le firen, le se... Për fam, për fam ta merr në gojë, e di unë. Në rap shie me të kap dy thika. Burri jeti, ki bo burga kupton edhe servilizësh për audiencë. Pa qanë plasi trapi mu gë audiencë, hy me talkare tu. Mirë, a je burr, a je burr nesër, le telefonin i vene trego që je në Irosje. Po e më rop shtëpi ta nxjerr me gjithë telefonin se në Rosi. A do më dalësh me shqiptar duke esë na prej Irosje, të thush. Po e vetëm unë i shqiptran jena, dy shqiptarë jena këtu. Çfarë raz, që nga cili vend i Shqipërisë janë ata? Njoni është shkodran e kam një tu, i dhom një tu më muve. Dy veta janë, dy shqiptarë jena në Rosi. Jo, s'ke vleror aty se me pas vleror të me këtë fjalë që ki thon malok që ki përnem ato të qinë mbyll. Sidomos Shkodran dhe për Pokjan dhe jetën. Ka malësor sa dush, ke 3-4 shkodrane, ke tropojane, ke kuksiane. Po ti i the dy vet janë tani në i bone Po shtat. ja këtu, ke këtu ku jam unë, ke kati im, se ka dytë ka dhe tjerë, ka treta. Je kujdes se çaj s'ka përmendën ato, mos i gasmo, mos i gasmo çuan nga veriu, mos i shaj malokët. E, Se malokët qinë mbyll, malokët ku kanë shku kanë bën namin. Majn kari. Nesër në orën 2 e gjysmë, Shikosh, do ta shikosh. nesër në orën 2 e A, gjysmë hopi- dal në Rosi, jam unë dhe shkodran. Në që orë do që jesh nesër mbyll në Rosje? Pa, unë s'qi jem pyet më rrët kari, nesër në orën 2 e Si gjysmë jesh dal në në Rosi, e them. E çak. Qa lloj jep ku lezet, me rëp shtëpi je një për të bërë kafe. Ti e mund aty Isha për shembull, këtu, kjo po burri, ajo isha këtu. kisha majt si varika, se këto kisha tallë kare me di. Me Terezia, ku të kisha mashtruar me Terezi, kisha thënë të fusim live të jep famë, ne kisha çu të bë A, kafe. ti që mashtru me Terezi, shi. Aha. Ja, modë Pa ku po unë ti si si ka. fisa më rrët karit, ma e mujtë Sa të moshë ndaj ke? dhomën me Sa moshë ke? Ka me 40 vjeç. 40 vjeç bë burrë kështu ja qifshëm. Ti ma, unë e jep jetës së tij as brek vesh nuk ke. Si s'ka më rrët kari, shi A vjen. ti ka brave, a ke brek vesh? Shi s'ka më, ja, shi një pali kam fun aty. Ke drita. A ti do ke brek vesh apo jo? S'kam ja, të me blesh një pal brek. Po çdo ditë që më është me Klajt Kurtin në kartë, do të marrin njerëz zvarr se ku kanë marrë Klajtin. Po Po pse a qa mu Klajdi? Po qa Klajdi, Klajdi është mirë. Ka le kohën, Allah, më që Ma kesë Klajdi. Më mirë tri me Klajdi, sa tri me ty, Allah. Tu kështu nga me rob shtëpie kështu të fol me më paraqitje dukur sikur ta karim, kur vje funi asnjë gjë s'bën. Ah. Po mirë. Do kesh pyll ti, do kesh pyll kur të dalësh bosh si gangster ti nëpër TikTok. Jo. Po qa unë po dola nga burgu si në TikTok fare, o plak. Ha. Në TikTok unë Po do pra, ke brek vesh. As brek nuk pas. Ha? Jam brek, e shifi ku kom breket më karë. Pse A, nxirri që parë ke. Ka qaj për rroba më rreth karë, shifi. Shifi ku Brek, brek, vesh atje. Jo, se kam respekt për ty. Kam respekt vëlla jot për ty. Po, po. A va se ka të qatura, rreth karë. A va se të qasuma. As mira, ke brek vesh apo s'ke? Tregoj çik brek, e A ka shih si se ti. qasuma, a ka qasuma se sa, këto karë. E, pse ta e ke përvuti, ta kanë çatu? Ta kanë çatu? Të ta kanë çatu, e ke përvuti? Jo. A e ke përvuti? Se po thu. Nuk rri me se zak si puna jote. Po ke në një ty, se po që në Francë, do të rëmish ta kesh në i të zi. Në Eros e ka, po në dhomë nuk ka. Po jo në dhomë, se në dhomë s'ka me në me të zi, po në, në sektor, ke të zi. Po nuk jena hap në si ke qenë tilla, ne jena myll gjithë ditën. Ta ke qef ti, e ke qef pellon e zi, më duket karin e zi. Jo, kam Nga që qenë jemi zi, vërtet. Kam qenë këtu në Korba. Si shana, po si burg shanë, kjo, kupton, kur dal jashtë do ta shohë ky. Po shajti. Ja, si e dal jashtë biro, ja plak. Jashtë Po çaj jemi, po tjetër, po çaj jemi. Ha? Nxirri çik tjetër, po çaj jemi rena. Për qa thu ti? Ha, nxirri letrat. Qa letër, ku kam letra unë plak? S'le Je ku me ke pa të gjithë kanë letra, si ku, ku futesh në burg e ke i letër, se po çaj je. Po, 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 ti maj ke grefi, maj ato ke grefi. Nxirri çik, nxirri letër si ke rraf grunë rrot kare, nxirri çik letër. Ana shkarën ti maj karë. E gruaja tani të hëngër kar arapsha, një ti kar si zoti me majt grun. Bo burg për grun, vari karin. Po, po, Gruaja të hëngër kar arapsh. po, po. E ke edhe të mirë, e, legen, e ke kështu dorë të bardhë, dorë e zezë, po është e bardhë, bardhoshe. Po, po, fiks. E ke të re, si i meni të reja ju, a kupton, i meni të reja. E ke gjetë, e ke gjetë, amo, ma të shuë, Po. si të ke. I ka E. si e ke vjë shpia kena po kot si gango, bur në lerate, po. Mos na Po ç'deshë me mu çe kujtë me muti, të bo gjasë të majt krahun në titi. Kujtë? A ti për çka ka ai? Ma më vjen gjynaf për Klajdin mua, bur, gjetët atë ju rat ati dhe, bu. Ti je gjyna për vetëm më rrët kaj, shumë ka pasar gjyna dhe mu për kepën, të shajt miletin e për kozakun. Ti je gjyna për vetëm më kaj, je në burg. Po mirë më jam burg, s'ka lidhje kjo. S'ka lidhje. Si, ai pak në del jashtë, lëviz qinë i pill. Si po ti çfarë ti je ti pyllën tate. Ai vu nga me të kokës e bu. Ai e ka rëtë dreqa ne, ikës na flisë çunë të durës, mos u jam durrsake, kar, s'ke lidhje me durrësin ti. Po je durrsak ti, më atë kari. Ka lidhje me durrsakët me po fare karin si gorën TikTok, o rrët kari. Durrsak i qinë modën, ato do të po punë gjona, të lutë Ti letë je mollë. durrës, ku ti je durrës? Ti akoma ti, çokollata çikita. Ti E, s'ke ti brek je në bythë, durrës, ka, ti je një Zirri gjerë. breket, po zirri breket, po pate brek në bythë, do t'jap çfarë dush, zirri. Ti je kar, s'jam femër që më thun ziri brekët, o Jo, rrët tregoj kari. kështu, ja, tregoj kështu, po. Ja, tregoj kështu, tregoj kështu. Unë jam e kar, na. Ha, të vum si. Parë lokaleve, më, ik shpi më, vlla, s'ke i shpi më, ngele rrugëve më. Bëj do të live kem në live. shpi më. E, sa vet kem Ha? live të shitu qira, sa vet kem live. Po s'jam i famshëm si puna jote, më rrët kari. Po mirë më po them sa vet kem live tani të qira, ti thu se mi famshëm. 240 veta, 240 veta. po. Ajt, mashallah qengen. Të na bosh ti të famshëm. Ha? E dua shumë! Se kam me ty rrëtar, jep. Se Se ke kam me me një murë gjithë. kar, hajtë ma merr karin gu. Se E ka re pell zi, o kaq, pe që pelloj i bardh? Se kam pellon e bardh, në ke pa pellon tim sa e kam. Si the jam durrsak dhe kam 20 vjet në Durrës, ha? Nuk kam 26, o kar. Jam durrsak, unë jam djalë pokjan, o kar, nona kam nga Kuksi, babe nga Puka. Po shtëpinë ku e ke? Ke More, kne? Kam respekt për çuna nga Durrësi, janë çuna gangsterra, po mos e thuj mo jam nga Durrësi, ka si ti je jep. Nuk ka Pse jep unë Durrësi. jam gangster, unë qa jam. Ti je jevko zemra vllai, ti je i ardhëm, a kupton, ke shumë vite. Dursak që janë dursak, janë dursak, o bisha, ti s'ke lidhje, jevku Po dursak. py ti e më rrët kar, po jam unë jevkun do vras vetën, do var vetën në burg militar. Ti si je jevk, po ti si si je mas Po të qesh unë jevk do var vetën në burg, me rëp shtëpi. Po çan bi emri je? Pse, do më bësh denaci me Samin ti mu? Qa denoncim kaj, kum ha kaj për Pa Sami denoncim. të jeki denancoj Sami policinë. me desh ty, me desh ty e kar ty ty ja kupton të bë bira birë kulloj se makaronë ose ty se mi dhon, mi dhon 30 gram hashash, hashash çokoladë aty me zizakëve arabëve ty të qinë mbyll. Mirë që të fusin thika, po fusin dhe kaj kar mbyll. E ti ti shumë mirë, pra ne. A do mos u përzi se s'do më mor njëri me ty, se mu mor ty qinë mbyll aty në burg. Bë beli. Për kokë familjes po s'kan fut karin mbyll, se ka edhe ndonjë një që qi mbyll aty, e kupton për lek. Pa s'ka pjesë Sami më bëj që mu tu ofire, qa thu ti o I plak. kujto se do përtasësh, oh, surveillance, s'il vous plaît. Nuk ka surveillance, ty Po s'ta qa mirë. surveja si vu ple, mo, S'ke da. përvuti, s'ke përvuti të jesh në burg në Val d'Ore, pyeti çik qa burg është Val d'Ore, se s'ka asnjë lloj kamerës, që as kamera s'ka ne. E polici rrin pill bubit me përtit sa dushin, nuk gjon njeri, se çojnë muzikën ato, zhurma e madhe nuk gjosh tu përtiti, kapin, lidhin, qina, kupton, edhe se merr vesh njeri si çau bë. Se Po kështu ti ta ke kam qëllu bërë aty. atje. Jo, jo, nuk ma ka po një shyqyr zot, po me pa desh, Po ma ti kisha pa po, po, kupton edhe s'kisha pas qa me bo, se janë Po ti apo nga se që- zaptojnë 70% zezakëve e zaptojnë gjithë burgun ato, edhe a kupton janë gjithë si mshul ato, të kapin, të lidhin, të qinë, s'te me për ti. Pa ne, nuk më s'ka ra për isë, se po të kishin ra, kishte ra, kishte qisë, kishte qa me po. Po, Ti mirë, kujdes ti e, se, një mos po sekundë. bje ty për ise. Një sekundi, rë budalla. Mora vesh. Unë këtu jam si shtëpi time, se është hera tre që vi ke ke burgu. Gjithë ato që Po, marrë, jo si shtëpi tade, po do dalin në një bolë shul aty që e Ore, ka gjithë gjithë ato që që marrë këtu në Lion, Si që qëllon qesin burg, o, o marrë, jef, merë, o, bojnë, o jo, jef, gjithë. o, o Alicante, ani si qëllon, o jef, kom gjë mu, qëllon a njoni që fut mall shumë aty, që këto telefon e ka gjithë burgun komando, edhe i japën njeri shumë, prëm, a kupton, O, nuk unë i shikon fut mall më shumë se gjithë, do të lidhin, a kupton, edhe të thënë këtë qimin e ke nga Sami, nga Olsi, nga Faji, e duke të qim mrapshe, e kupton kështu, O, edhe pa. të thonë, ole le bytha, Mallin këtu gjithë unë e fusë, da. ti fut mall, E, hape, a ke frigifer aty? ja pyeti shqiptarët. A ke frigifer? Jo, s'kam frigorifer. Hapi çik ushqime, çka ke mrena në dhomë aty? Ke bë kantinë ti dyqan shpenzim, hapi çik. Je kantina më rrotkare, se s'na Hapi, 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 re, bëllzi. Jep. Nesër mërkar, Hapi, mos i çaj kaj mu, hapi çik, çopi çik. Nuk jam jep Çka ke bë, çka ke bërë gjë? Ma loku Hapi çik harxhimin. Je gara ma lok nga rrëfshkarin, ti Hapi. do ma lokun e Po karë. i kanë madhe bluze varikarisht tramotershe, varikarisht. Ma Jep. ke bleti gjupe pra 120 euro, ke thot gjithë 17 euro, rrotkar, ose kam bler kar, mu ma kanë falë, kam zbleja si gjë, mu s'ma kari. Kam, e kam vetëm ky kostumi këtu, shivi çik kar, Ka sa. karë, qifsh aty me gjithë rrobat, Unë s'blej gjë, kar, mu mi falë në rrotkar, s'ma kaj me ble fare. Ngele rrugë, në rrotkar. Unë po kemi drejt për drejt, o rrotkari. Unë Ngele s'blej, s'ma kaj. bështia kurva, ngele rrugë, në Unë blej unë rrotkar. rrotkari, të qenë të i mora, kupton, të gjitha frimato. A kupton, sot kena Po, shok s'ma kari mu. Me firmatat e Unë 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 edhe lek nga xhepi nuk keki. Unë po e- për herë me 300 euro rri. Po e me 300 euro, se si prish kurra të ne. Mirë. Sa minimi ke për këtë tjerë kun, apo vari kari. Dava jep. Ja shi rob thot, a kupton? Vari kari, mirë ta Ah, bën. po, po, nga telefoni, po, apo nga telefoni që as boni ju. Ani gjoj se kanë si jem burgës, du më të mërzit, mos bë kot si kapo, o ka se do të qinë mbyll mileti, ki bë gabim një herë, u shajt njerëzit ashtu, ke kujdes me rëb shtëpi të çajin mbyllën. A e di ti se janë njerëzit gati, a kupton? Je boti huj një kile mall, mi fuqishëm mbyll, a kupton atij të klajti. Sa vetëm ajo i ka ngel. Po pse alla që keni me Klajdin ju alla? Po e keni gjetë Po po mu, po mos o karo. O budalla, kam qenë burgu, shasha unë njerëzit për kepen. Shasha unë për kozakun, unë për kozak, për kozakun kam shajt disa që më ndodhi fatkeqësia në Gjermani. Për kozakun e kam pas shajt. Ti e ke sha gjithë nuk ke qenë burgës, ke lënë njëri pa Po, shash. kam pas shajt, ora, po po thom, ka po gabime unë, o kari. Se kam qenë një rënum psikologjikisht, u kam bë 2 vjet sa jam burg. në num psikologjikisht do të bëj famë si. Po, po, po lenem gjë vllajin tatë se po ta them për të mirë. E mundesh me tregu me bë audiencën e ndryshe, hap në temë, trego për burgun, a kupton si e mren, pak a shumë, a kupton si ndjehesh mren, ça bën, si kalon kohën aty mrena. E man audiencën 100 vet, 200 veta. Ti po varikas ke ngelo vlla, ti sikur sha njerëz, sikur mos shash po me 5 vet rrim live. Kot lodhesh. Po normale bu. Vari Vari po të kars, vari shoh. kars ngele bu. Po pa ne pra nga që je varikas, varikas ke ngel. A ne po të thot vlla jot, o budalla. Ço shokun tat. Më non Jo, ndryshe, ke ma drejtë, për ke njerëzit drejtë, për vete. po, po, Unë të futa në fillim ty, ti bone mu si përdhas, të më bo si tip shumë i rini me gjona, s'futa mo në live. A kupton? Unë i ndalloj njerëzit. Më the mu merre ke live-in, the pse futesh me Klajt Kurtin, rrim puntate. A ne këte, s'du me shajt vetë, s'du me të bo vetë, më the mu. Rrere, por tani mua po të thëmë budalla. Rrere budalla se kur ti kesh në Durrës, ke kuqelasha që të bëjnë gurin shiringa në kokë, o kar, për i gram të kuqe. Po kush? A ne rrere drejt, se do të qim 12.000 lete për kokë Po, familjes po ti të e thëmë. njohim gjithë edhe në Durrës. Ali pse vllai, ne, se ti duku se nuk je gangster. Ty të rrafin, a kupton, të digjenerojnë, as bën asnjë gjë. Se ti dallohesh, se ti të rrukajnë, a kupton? Unë s'po them se jam gangster, unë mund të jem avarikajnë se ty. Unë jam qirë, ti kam dhënë ca vepra, jep prap. Se unë s'kam çfarë me unë, a kupton? Unë jam kështu lale. Ha kemi sot, hajm sot që qirë nesër, kështu jam unë. Po, fe Unë jam se qirë, jam unë rrugë, pjesë, po, ke gjë mbrapa unë. Po. Më vjen keq se do lej një gocë, a kupton që e du, e më don, funi funi shyqyr zot s'kam kalamon me të. Po unë kur të vije puna ja qi motën, se s'kam as lek, as pasuri, nona baba janë mësu pa mua, kupton gjithmonë në burg që kam nejt unë, me probleme me gjona, si më kanë, si s'më kanë, jashtë tani soj më kanë motën, edhe tani s'kan dunet me mua. Pa ne me mu ke kujdes, unë a kupton jam rrotkari, unë a kupton ti jep prova. Po, po. E rri mirë. Mirë. Rri mirë, a kupton shih punët e tuaja, terezitë e tuaja, mos rri gjëra njerëz në qafë, u marr me krejt kajin, ka një barikariste. Po si shih këtu kalamaj që shkruajnë këtu, a kupton se mamat e këtyre për shembull fusin gishtat në pjellë për mua. Për kokë familjes e vdesin, a ke pa kajin sa kam pellonun. Me rob shtëpi vdesin nonat e këtyre, ne që rrinë të shkuj top, bëjnë një trik, në një gjë kështu. Nonat e këtyre vdesin, a kupton për karën time, kam karën, kaq lali, ka, jo llafe. Allah, Allah. Po bra, rri bono çuni mirë, a kupton, mos rri dy shajt, se ore, mu hali shana gjithë ditën, se mos ma kaj, se jam mësu me këtë punë. A, se dole dhe ti që më shajt e mu vari kajin, a kupton, një ma shumë, Ja, një ma po, pak. të fali unë, bur, po mos bo mu si ti merre. Po mos shaj ore budalla, mos i shaj njerëzit Po, kot o kaj, se ti për ne sa jam. futesh me ate, Ti për ne. the mu ma venin tat. E, o vllai, shkri për ne Po, pse emër se ato po, lëvizin gjithë ditën, lëvizin gjithë ditën me mjete qia motor në plako, a kupton se sa harxhon benzinë ai vari karin, ne si qarkullojmë gjithë javës ato lek. Sa harxhon për ditë benzinë ai. Po. Po ma neve, zët me se ç'ke në herë kom aty ku s'duhet, a kupton, e ti kjeta për lesh kari. Mirë, mirë. Ta shikosh pastaj tu ti kjeta për komësh. Po ja pra do të kem ty për krah, do më dalë. S'ke e mu që të kesh për krah, o të keqen vllai, se unë e di që ti do famë me zor. O unë s'kam të rezi me të famë. Unë s'du famë fjerë, unë hy me kalu kohë, këtu bëne... Edhe verion ke shajt malokët, karin pjellë. A di ti se me qëllune i malok një çun, me rob shtëpie. Ore plako, ke njerëz që shkelën, që shkelmojnë me rob. Po, malokët tu që po më shashin, jo malokët tani që si një fare, valla, ton TikTok shajtën. Po lene tash i ndrejë si dush ti vari karin, a kupton? Po puna është. Por tani Po jetë famë, kishim, sa që bëjmë i qikë dhe skema. Po je si. Je 40 vjeçar budalla turp.